Blet, përshëndes. Përshëndetje Megis, patkesisht ka ndruar jetë në spitalin e traumës 26 vjeçari Enea Themollari, i cili u plagos aksidentalisht pas një shpërthimi me tritol në derën e banesës, ku jetonin me qira në Elbasan motra Giovanna dhe Alda Nikolli. Ngjarja ka ndodhur në 14 korrik të këtij muaji dhe sipas policisë së shtetit dhe grupit hetimor deri në këtë moment është zbuluar që Giovanna Nikolli ishte shënjestër e atentatit me tritol në orat e para të mëngjesit të 14 korrikut, ku në banesën ku jetonte së bashku me të motrën Alda në një pallat në Elbasan i vendosën tritol. Por i plagosur rënd mbeti fëmijë i saj 26 vjeçari Enea Themollari, i cili mori dëmtime nga dera e banesës së tij pas shpërthimit të fuqishëm. 26 vjeçari po luftonte me vdekjen në spitalin e traumës për shkak të plagëve që kishte marrë në kokë, por fatkeqësisht nuk ka arritur të mbijetojë, duke humbur jetën më shumë se 2 muaj pas shpërthimit me tritol në derën e banesës së motrave Nikolli, të cilat jetonin në një apartament në katin e 4 në lagjen Haxhias. Në këtë apartament, pra në katin e 4, përballë ishte edhe apartamenti i 26 vjeçarit Enea Themollari, i cili si pasojë shpërthimit u godit dhe apartamenti dhe banesa e këtij të fundit dhe ka goditur këtë të fundit në kokë, i cili që për 14 korriku ndodhej në spitalin e traumës në gjendje të rëndë. Siç e thash, sipas policisë së shtetit, shënjestri i atentatit dyshohet se ishte Giovanna Nikolli, është partnerja e Amarildo Nikolli Xhane, i cili ndodhet në burg dhe është i penduar i drejtësisë dhe dyshohet si vrasës në pagesë. Erea Ngaleze, e cila është personazh i njohur në TikTok, pas ngjarjes së rënd, pra pas vendosjes së tritolit në banesën e saj në ku jetonte me qira në Elbasan, akuzohet drejt për drejt të penduarin tjetër të drejtësisë Nureddin Dumani, ku dyshohet se ky i fundit kishte pasur konflikt në burg me Amarildo Nikollin Xhane. Shpërthimi, siç e thash, ndodhi në datë 14 korrik në katën e 4 në pallat në lagjen Haxhias në Elbasan, aty ku banonin prej 2 muajsh me qira pra motrat Alda dhe Giovanna Nikolli. Dhe si porositës të këtij shpërthimi, ato akuzuan pra të penduar në drejtësisë Nureddin Dumani. Policia e shtetit ende nuk e ka zbardhur këtë ngjarje, edhe pse autori i kësaj ngjarje nuk është vënë para drejtësisë. Sipas informacioneve që kemi marrë nga policia e Elbasanit, ato kanë identifikuar një person i cili është shkapur nga kamerat e sigurisë në datë 14 korrik të orëve të para të mëngjesit, që afrohet në pallatin ku banonin me qira motra Giovanna dhe Alda Nikolli, por ky person ende nuk është arrestuar nga policia e shtetit dhe ngjarja nuk është zbardhur e plot. Dhe pas 2 muaj nga kjo ngjarje e rënd, një person i pafajshëm i cili nuk ka lidhje me këtë ngjarje ka humbur jetën si pasojë pasi mbeti i plagos aksidentalisht si pasojë shpërthimit me tritol në katin e 4 të banesës së motrave Nikolli, aty ku 26 vjeçari Enea Themollari kishte dhënë apartamentin e tij përballë banesave të përballë banesës së motrave Nikolli. Ndërkohë, motrat Nikolli Igli kanë akuzuar dhe persona të drejtë për drejtë në përfshirje në kësaj ngjarje. Çfarë ka arritur të zbulojë grupi hetimor? Po, megjithëse është vërtet, motrat Nikolli kanë akuzuar drejtë për drejtë si porositës të shpërthimit me tritol të penduar në drejtësisë Nureddin Dumani, i cili ndodhet në burg dhe si pasojë një konflikti që ka pasur pra me partnerin e Giovanna Nikollit, pra Amarildo Nikolli Xhane, i cili po dhe ky i fundit ndodhet në burg dhe është bërë penduar i drejtësisë. Motrat Nikolli kanë dalë në daljet e tyre televizive dhe kanë akuzuar drejt për drejt Nureddin Dumanin. Menjëherë, grupi hetimor, policia e Elbasanit kanë ngritur një grup të posaçëm hetimor për zbardhjen e kësaj ngjarje, janë sekuestruar pra kamerat e sigurisë në zonë, është identifikuar pra një person i cili afrohet në banesën e motrave Nikolli dhe vendos tritolin, por ende ky person nuk është rënë para drejtësisë, po ashtu grupi hetimor, policia e shtetit ende nuk e ka zbardhur, nuk e ka zbuluar nëse Nureddin Dumani është porositës apo jo i vendosjes së tritolit në banesën e motrave Nikolli, pra nuk e ka zbardhur me prova që Nureddin Dumani ka porositur pra nga burgu vendosjen e tritolit në banesën e motrave Nikolli, të cilët kanë dalë publikisht në media dhe kanë deklaruar që Nureddin Dumani ka qenë porositës i vendosjes së tritolit në banesën e tyre. Igli, a janë marrë sërish në pyetje motrat Nikolli gjatë këtyre ditëve ndoshtave në vijim të kësaj ngjarjeje? Pas ngjarjes së rënd të datës 14 korrik, më pas motrat Nikolli janë marrë në pyetje nga grupi hetimor lidhur me ngjarjen e rënd dhe më pas ka zhvilluar hetimet i njëjti grupi hetimor në policinë e Elbasanit dhe kanë identifikuar vetëm një person i cili duket që futet në zonë dhe dyshohet se është personi që ka vendosur tritolin në banesën e motrave Nikolli, të cilët jetonin me qira prej 2 muajsh, pra në lagjen Haxhias, një apartament në katin e 4
në Elbasan. Pas marrjes në pyetje, grupi Edi Mor vetëm ka sekuestruar kamerat e sigurisë dhe nuk ka zhvilluar ndonjë veprim tjetër hetimor për zbardhjen e kësaj ngjarje të rënd, ku pas 2 muaj e gjysmë një person i pafajshëm ka humbur jetën si pasojë një konflikti mes personave të tjerë. Në çartiglit të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit juve.